Presidenti serb Aleksandar Vučić paralajmëroi bojkotimin e takimit të thirrur nga Bashkimi Evropian me Albin Kurtin, pas tensioneve në veri të Kosovës. Në fjalimin e së dielës para kombit, lideri serb përjashtoi bisedimet me kreun e qeverisë së Kosovës, edhe pse tha se vendimi për të qenë fizikisht në takim do të merret në kohën e duhur. Të flasim me Kurtin, jo, unë e konsideroj të pakuptimt të flas me një person që nuk është i gatshëm të flas. Do të vendos nëse teknikisht të paraqitem në atë takim. Ky do të jetë një vendim strategjik për të cilin do ta informoj opinionin. Vučić thoi se mbajtja e zgjedhjeve për kryetar të komunave me shumicë serbe në veri të Kosovës, Zvečan, Lepozavić dhe Zubin Botok, është një nga kushtet e tij për takim me Kurtin, bashkë me tërheqjen e policisë së Kosovës nga veriu dhe lirimin e serbëve të arrestuar. Më tej presidenti serb akuzoi se kryeministri i Kosovës Albin Kurti kërkon luftë dhe ka mbështetjen e disa vendeve perëndimore për të krijuar një situatë kriminale dhe për të ngacmuar qytetarët e komunitetit serb. Ai mbrojti ndalimin e tre policëve të Kosovës të rrëmbyer gjatë kësaj jave, duke pretenduar se ata kishin hyrë në territorin serb. Ne kur nuk kemi kaluar, autoritetet tona nuk e kanë kaluar kur vijen administrative. I kemi bërë një ofertë uleksit që pjesëtarët e Ministrisë së Punëve të Brendshme të Serbisë që kanë bërë arrestimin janë të gatshëm për një ekzaminim me testin e poligrafit në mënyrë që të saktësohet vendi se ku u arrestuan policët e Kosovës. Vučić theksoi se Uleks nuk është i interesuar për kërkesën e Beogradit dhe ju përgjigj edhe kërkesave të ndërkombëtarve për lirimin e tre policëve. Ne nuk jemi në luftë që të shkëmbejmë të burgosur. Nëse dikush është fajtor, kjo do të vendoset nga autoritetet tona.